2 xhenete nga ari, ent dhe keq ka konte nga ari. O jannatani min al-fidda, e 2 nga argjendi, ene dhe keq ka është nga argjendi. Dhe kanë thonë, aja që e përka këtë mendim është dhe se në surë Rahman janë përmend 2 nivellet të xhenetit. Që këtë xheneti i parë është xheneti i elitarëve të devotshëm. Njerëzve që kanë punu me devotshmëri në nivel e lartë të ihsanit, bamirësisë. E pastaj mas këtij përshkrimi çka thot Allahu azza wa min dunihima jannatan. E në këto 2 xhenete janë 2 xhenete tjera. Prandaj ka këto 2 xhenete para janë të arit në kuptim të përmbajtjes çka ka, ndërsa ato 2 tjera janë të argjende që çka ka. Efnan të rozë i ka 2 kuptime. Dhawata efnan, dhawat kemi thonë ajo që ka boll shumë. E efnan është shumë si një kuptim është shumë si fenen. Fenen janë degët e zgjeruara me gjethe të zbukuruara dhe frytet e mbushura. Dhawata efnan, çka është domthon? Efnan, degët e mbushura, frutet e lloj-llojshme. E kur thot dhawata efnan, domthon aq janë të ngjeshura, aq janë të dendura këto deg, sa që domthon e mbushin atë xhenetin ku ti kemi hyrë. Në bukurinë e tyre dhe në pasurinë e tyre me frutet të bollshme, të mjaftueshme dhe të këndshme të shishme. Kuptimi i dytë i efnan është pej funun, fen, që të regon lloj-llojshmërinë. Dhawata efnan, 2 xhenete me lloj-lloj begati, lloje të panumërta, të paimagjinueshme të begative të mirësive që Allahu ka përgatitur. Kjo është pastaj për te çdo paraftyrimi dhe pasurimi dhe këtë është jashtë kësaj apo. Para kur Allahu thot, kena përgatit në këto 2 xhenete, domthon nga të gjitha llojet e begative. Allahu pa Allah. Drojt, degët, frytet, gjethet, begatit i kuptum. Tash çka i jep bukuri kopshtit? Lumi, uji. Kur ka uji, apo i jep bukuri. Allah thot fihima, në to 2 xhenete, ajnani, nën ka 2 burime dhe lumej që rrjedhin. Lumejt e xhenetit, sikur sa është përshkruar në ajete të tjera të ndrozur, nuk janë lumej që kanë shtrat, që rrjedhin mrena shtratit apo. Nga se në dunja duhet me pas shtrat, për shkak se kështu realizohet dobia e njerit, për e vërshojnë. Ndërsa në xhenet nuk ka vërshime. Shtrat të lumejve nuk ka. Rrjedh mbi sipërfaqe, pa çfarë bukurie. Mbi sipërfaqe rrjedh lumi me direktivat e pronarit të kopshtit. Do në qysh ti ke jetu në dunja me direktivat e Allahut, ka thonë djallët, majt, ti se ke prish kur. Allah thot tash lumejt i ki ndortone, që e djallët, që e majt, në rapa ku dush, ti me gishtonë në për. Lumejt e fuqishëm ato. Pa një fa bukurie është në të nëzër, për shambull, me një vend esa, dikur të është në rejat, tash rrjedha shkon kështu apë. Veç, jo veç bukuria, të nëzër. Bukuria të qëka të të po ndjenja e Zotnillaku që kia përësh, se qatë donë t'i bon, është e veçanta, që ta Allah o të e papën. Me që ke bon dunia që ka nuk më dasht, ta është ti në gjinet bë që ka dushti me pronën tonë ato. Me që kjo ndjen që t'ja e pa Allah o muni që jo t'ja është, si lu kësajt, qëfar ndjenje të mon e këndshme e brendshme është të kënjere, ka lumen nga vera që nuk di, lumen nga qumshtë, lumen nga mjalta, lumej nga uji, po me shijet veçantë, si kur t'ishte udhëzimi Allahu xhallahu ala, namazi, besimi, vetëm shpagimi begative në dunjas, na do duhet jemi shumë falëndërues. Veç me thonë, nëse ti për shembull i kryen këtë obligimet, je i kujdes shumë që shduhet, je i devat shumë që shduhet, çka ndodh? Nuk të dënoj, e pranoj si, do me thonë, në këmbim me begati që ke pas dunja. Ke pas familje, je gëzu, ke pas, do mon, mirësi, ke pas këtë, e të shi pagun ato, e po me qëtë adhurim, në regull një. Me që ka që me qenë është e mjaftueshme.